këtu në Gjysme i kemi shumë qef situatat ku mbretrit dhe mbretëreshat janë përfshira, ku drama dhe pasioni nuk marrin fund. Janë histori me siete, histori të bukura, të cilat përjetohen në një format si ai apartamenti 2XL, vinë të veshura në petkun modern. Fillon muzika. Në kështjellën e tij në Massachusetts, diku në periferi të Pekinit, vjen ai, i tmerrshmi, i ashpri, mbreti i cili ka vënë kuror në moshën 2 vjeçare, por që mësoi të flasë vetëm në moshën 22 vjeçare. Tashmë u bë burr dhe ka marrë dhe një grua, e cila nga ana vet nuk e do, por ata për sy e faqe dhe për botën janë çifti mbretëror. Zonja dhe zotrin, hirësia e ti, madhëria e ti, e klejnë lapraku. Terco, i treti. Shënja e ti daluse është budalloku. Elegante, charmante, sensuale, tërhejse, por mbi të gjitha një kuqëse, ajo është martuar me laknorin vetëm për të bërë mbretëresh. Dukesha e Kërçovës vjen Jenny. Shënja e saj dalluse janë flokët brun. Dhe sigurisht, si në çdo familje mbretërore, ka dhe dy shërbëtor, njëri më qelbësir se tjetri. Vin dy shërbëtorë. Janë vlezrit nga Shkodra, ose ndryshe vlezrit nga Saranda. Po që ndyrësirësh. E, të bëjmë shërbëtori ati sot rriti me këtën e përkën se me të shmëndi. Unë të rri me këtë, po kjo mba nërë, po shkojo nga mbreti. Të keqen vlajtë e shumë shtrik, të lukë. Ta bëjmë e teka qift, që ose bi tek, fitoj unë, që ose bi qift, humë ti. Oke. Okay. Qift, që dyshi qift, humë bëti. Gjithë mua më bje vrima. O, zote madhë. Mi më bërma. O, fati imi mjerë. Përse valë duhet ha me plerën më të madhe të gjithë korave? Pse? Pse valë? E po mos ta kështë marë. Oh, pse duhet jetoj me këtë vi, kur unë jam një super gay? Ndrojemi Albano? Unë... Humba, humba! Mos u shqetëson, mbret! Okej, mos u shqetëson, mos shqivësht du, atje! Shërbëtor! Urdo! Darka! Shërbeje! Po, pa tjetër! Shërbëtor! Ha, moj, ha! Shërbrej! Madhëris tuaj! Patate? Na! Patate? Njëm, pëse pa për më sy kjo mu? Madhëri, qëfar janë ato ushtarë që janë atje? Madhëri, ushtarë, Covid. Gjallojnë dhe ushtarët. Mirë, mos të po futë gjeduart në pjatën time? Jo! Ashtu, bravo! Shërbëtori pa bindur. Qa problemi ka? Ka një qime, prit. Shërbëtor, po nga të smonë bi pjatën time. Jo, pjata nuk është femërsh, po ta ka të smoj. Gjeni, je një mbretëreshe pa durueshme. Albano të ka ardhur në majtë të hundës me të. Shërbëtor e mastuar. Shërbëtor kam shumë vapë. Ja, të të frynë... Më bëj freskë. Të frynë së qetë u landa që të freskojë. Do freskë, na. Ma se të ka bronkopneumonia, do vdesë që shala.
Të lutem shumë, këto patatet janë të ftohta. Okej. Okay. Mingra? U përvëluan. Kanë krip. Kanë krip? Haje. Iku kripa. O, Juli, më falë një madhëria juaj. Pikja pa kripën patates. Urdhëro, patate pa... without krip, madhër. Nuk i dua ma. Nuk i dua ma. Lërmë të qetë. Madhëri, e bëjmë, e bëjmë. Doni pa krip? Po. Kapeni. Shërbëtor. Dua kripën. Now. E po, pare s'keni ku i qoni, ta urinet nga 17 metra. Hipet. Shkohet. Ta marr vet. Nuk digjesh. Ta marr vet. Op, dhe ta jep Albano. Nuk është problem. Ma jep Albano. Më shërbeni kripën. Ja, op, kjo që leta marri vet, leta marri vet. Ja. Shërbëtor të papindur. Egi, përpiqu të rindërtosh marrëdhënien me Xhenin. I e bërë shumë e bukur sot. Si? I e bërë shumë e bukur sot. Si? I e bërë shumë e bukur sot! Urdhëroni? Thotë që e bërë e bukur, o kafsh. Më falni, madhërja ju, ato të veshve të me pambu, hiqe, kur paston, hiqe, mos. Shumë faleminderit, madhëri. Si? Shumë faleminderit. Si? Shumë faleminderit! Thot faleminderit se ma hoqe zarin! Jul dhe Albano, tani fjallën ndryshe i digjoni e ndryshe i thoni. Gëzuar për vjetorin. Si? Gëzuar për vjetorin. Mos u shqetëso se ja qoj unë. Gëzuar pavarësinë, thotë dhe. Gëzuar pashkët. Po sot nuk është pashka. Nuk vjen sot lul basha, thotë. A, se kemi luli sot. Qa luli thotë kjo? Thuaj që nuk po meremi vesh. Thuj, ka probleme me veshkat, paska më hëndi që ka me lesh. Thotë, i umbi zjedhet një kope leshi. Që shky idiot? Që shky idiot? Që idiot i jetje? I sigur që fa idiot? Mos fan dhe i fjall tjetër dhe ju nuk e të gjuat mirë? Jo, jo, idiot, idiot. Idiot. Po si nuk e vjen turp? Zorë, zorë, si nuk i vjen zorë. Tho që i dhe mi zorës duj. Tho që të ka trafuar me gjitho shërbëtorët. Këshu tha plera, kafsha, qelë pësira. Fiks këshu. Dua divorcën. Do iki nga mami. Do iki nga të arbeni mami, thot. Do shkoj të Erduar Selami. Ashtu, edhe unë po lërkojmë për drejt, tek imat. Anë, po shkon të ijati. Da, shu, do iki nga Vedati, thot. Do pajtojsh, madhëri? Nuk pajtojmë, thot. Do nga po përr. A do një t'ju pajtojmë neve, madhëri? Përvoj. T'ju përvojmë, t'ju bëjmë një situatë romantike. Ma se pajtojni, pudheni të nagëzoni dhe mbretërinë. Dhe në shërbëtorët tuaj të fillojmë të punojmë me përkushtim. Madhëri, nëse ju shkoni mirë, atëherë çdo gjë shkon mirë në mbretëri. E janë t'ju pajtojmë. This song is for the king and the queen. Please come here, motherfucker. Ditë që bosh vjen, që unë që jam me ty. E ditë që koha s'kthen, që unë që dua ty. Për mua jetë qitë, nuk kam tjetë ven. Puthje të engërë të mordja. U pajtuan, bretëria vazhdon. Një Duart Orkidje, ja dy shërbëtor që shpëtuan një martes dhe kështu. Jo. Bravo, bravo, një Duart Orkidje dhe fort. Ju lutëm tani.
Ju lutem tani. Atëre. E rregullojmë, i rregullojmë tavolinat. Po. I heqim. Na bëj. Kur të bësh punën në shtëpinë.